Punimet për projektin Veliera vijojnë me ritme të ngadalta, ndërsa është e paqartë se kur do të përfundojnë. Një mostër çeliku dhe betoni, e cilëson urbanisti Ardian Muka, dhe jo vetëm, njëkohësisht edhe simboli më I qartë I korrupsionit. Specialisti I fushës shpreh sigurinë që shumë shpejt për mungesë fondash punimet për Velierën do të ndërpriten. Dhe kemi këtë kapanonin e çelikut tu pas nesh, në konceptin tim nuk është kjo të paktën ajo që arkitekt Kazamonti propozoi më të madhe para 6 vjetësh. Qytetarëve Dursak, duke thënë që do kemi një perde të lehtë e cila do I qëndrojë shumë mirë komplet asamblit të këtij sheshi. Natyrisht neve kemi një monster betoni sot. Kemi një kapanon çeliku I cili po t'i japësh çdo firme në Durrës apo në Tiranë mund ta ndërtoj për një muaj, ndërkohë që ne kemi 5 vite që presim realizimin e kësaj vepre për të kuptuar do të kemi një perde të letë, pëlhure, e cila përkundet nga era, apo do kemi këte që neve shohim pas krave tanë, që është një monster çeliku dhe betoni. Për mendimin tim, kjo është simboli më I qartë në Durrës I korrupsionit, sepse kemi thënë disa herë, deri tani janë shpenzuar 5 miliard, po flas me vjetra, 5 miliard e gjysë lek, plus 860 milion lek të tjera, dhe do të shihni shumë shpejt që kjo vepër do të ndaloj për munges fondesh. Deri tani, punimet që janë kryer, nuk shprejen atë që do ishte qëllimi I kësaj, pra që do të realizonte viabilitetin, do realizonte një përkushmëri më të mirë nga ana e transportit, si të mjeteve, autoveturave dhe të këmpësorve, të cilën qytetarët Dursak sot e konfirmojnë të gjithë që këtë qëllim nuk e ka realizuar, por dhe nga ana estetike. Kjo vepër akoma është në më pak se gjysën e vetë, flas për pjesën e sipërme, pjesën atë që do ishte simboli vela, dhe këtu do dalin tani detajet, detajet do shihen shumë mirë në atë çfarë do realizohet. Po të shkoni të pyesni në bashki, sot nuk din t'ju thonë që veshja e këtij objekti do jetë me gur, do të jetë me xham, do të jetë me lukobom, do jetë me drasa, apo do rikë kështu siç është. Thon këtë, besoj se i kuptoni gjitha. Pra, është një vepër e cila deri sot është frytzuar për qëllime elektorale, është frytzuar për problemet e korrupsionit të pastër ku fonde janë hedhur pafund. Është premtuar nga ana drejtoreshe së bashkisë që kjo vepër do mbaronte në tetor të 2020-s, pasi u çelën dhe fondet ekstra këto 860 milion që po themi, dhe sot e kësaj dite jemi në mes qershorit. Po del qershori. Kjo vepër akoma është në gjendjen që neve shohim. Çelja e sezonit turistik do të sjellë gjatë muajve të verës edhe një numër më të lartë automjetesh në qarkullim, çka në Durrës në kupton të qëndrosh I bllokuar për orë të tëra në trafik edhe si pasojë punimeve në rrugë. Ngushtimi I rrugëve nuk njeh pandemi, shpreh urbanisti Dursak, I cili vlerëson se të ndërtosh në 300 metra rrugë gjatësore katër rotonda është një rekord botëror që do ta vuajnë së pari qytetarët Dursak e më pas edhe turistët që do të vizitojnë Durrësin. Për fatin tonë të keq që qyteti Durrësit pas ndryshimeve që janë bërë gjatë këtij viti, megjithëse ishte vit pandemie, ngushtimi I rrugëve nuk njohi pandemi, fondet u investuan nga ana e bashkisë, përsëri në korrupsion, përsëri në inkompetencë, përsëri duke mos I thënë dhe mos I dhënë asgjë qytetarëve Dursak, si nga ana e pamjes, pra në strukturën e këtyre ndërhyrjeve që u bën, por edhe nga ana e viabilitetit, të ndërtosh në 300 metra rrugë gjatësore, 4 rotonda, është një rekord besoj botëror që neve si Durrës me siguri do të mbajmë. Por që te rekord do të shihni, me fat keq do të shihni, do të shohim të gjithë bashkë, do të avuajmë duke filluar nga muaj tjetër, kur fluksi turistëve dhe fluksi I të ardhurave gjatë periudhës së verës në qytetin e Durrësit, turistëve, do të shtohet, me shpresë do të shtohet, por do gjendemi përballë gjërave jo të këndshme, besoj. Në muajin e vijim pritet të nisë zbatimi I projektit të portit të Durrësit që do të qëndrohet në Marinë. Duke u ndalur te detajet, specialisti Muka sqaron se së pari duhet të realizohet një studim I mirëfillt fizibiliteti, jo si një ëndër e kryeministrit në funksion të fushatës zgjedhore. Nga ana tjetër, spostimi I shërbimeve, të cilat aktualisht janë dhënë me koncesion, I jep të drejtë firmave përkatëse të kërkojnë dëmshpërblim nga shteti shqiptar. Në hije ka mbetur edhe origjina e fondeve që do të përdoren për ndërtimin e portit të ri turistik, një pasuri kombëtare që do të falet. Poshtërsi dhe korrupsion, thot urbanisti.
urbanisti Muka, që e shesi si një flluskë sapuni këtë projekt, duke sjellë në vëmendje një projekt të ngjashëm të dështuar në Beograd nga e njëjta kompani. Si specialist, them që koha I ka ardhur që porti I Durrësit të spostonte nga qyteti. Kjo don sepse qyteti e ka rrethuar portin dhe porti ka nevojë për hapësira më të mëdha, por dhe për atë çfarë porti sjell qytetit, përveç faktit që okay, jep punë, por ndotja ambientale, ndotja zhurma që prodhon trafiku që I prodhon qytetit. Do ishte e mira që ky port u transferonte diku jashtë qytetit. Pra e parë në konceptin e një urbanisti, qytetit, ndërtimi I një marine të mirëfillt në këtë pozicion, natyrisht do t'i bënte mirë. Dhe spostimi një porti mallrash në periferi të qytetit, në një zonë industriale, do ishte zgjidhje e durë. Por, dhe këtu qëndron detajet, ky spostim u donte bërë pas një studimi të mirëfillt fizibiliteti. Dhe jo që sot ngrihet kryeministri, shenjë një ëndër, I duhet për funksion të fushatës elektorale, dhe vjen dhe na propozon një balon të mdurës, 2 miliard dolar që do shpenzohen për mdërtimin një porti jatësh, pa një studim fizibiliteti, pa një studim të mirëfillt nga ana ekonomike dhe të gjitha flukseve të transportit, të cilat do spostohen nga një zonë në një zonë tjetër, pa marrë parasysh që në portin ekzistues janë me 10 aktivitete të cilat janë dhënë në koncesion. Pra spostimi I këtij porti në një zonë tjetër I jep të drejtën këtyre koncesioneve të kërkojnë atë çka po kërkohet për ditë Shqipërisë në përgjigje të arbitrazhit, dëmet pafundme të cilat do I pagunte jo vetëm qytetarët dursak, por gjithë qytetarët e Shqipërisë. Spostimi I këtij porti në pjesën tjetër do kërkonte fillimisht atë që asnjë sot nuk e thot Bashkia e Durrësit, por nuk e thot me gojën e tij as kryeministri. Porti I ri që do ndërtohet, me çfarë fondesh do ndërtohet? Na thënë që do ndërtohet me fondet e grupit arab që I cili do ndërtoi portin e jateve, por me gojën e tij presidenti I këtij grupi asnjëherë nuk e ka shprehur. Kryeministri deri sot asnjëherë nuk e ka thënë se me çfarë fondesh do ndërtohet porti I ri. Bashkia, drejtorët e bashkisë, asnjë nuk e ka thënë, them drejtorët sepse Bashkia e Durrësit sot e kësaj dite nuk ka një kryetar bashkie. Asnjë nuk e ka thënë që porti I ri me çfarë fondesh do ndërtohet. Dëgjova një kandidate për deputete, e cila thonte që do marrim një kredi. Pra ne do t'japim një pasuri në qendër të qytetit, e cila vlen realisht miliarda dollar, sepse kur themi porti I Durrësit, është një brend I cili njihet prej mira vitesh, porti I Durrësit nga lashtësia e sot njihet, po ja falim një kompanie të huaj, e cila do të bëjë një investim privat. Ndërkohë që neve, qytetarët dursak dhe qytetarët e Shqipërisë duhet marrim një kredi të re për ndërtuar një port të ri jashtë qytetit. Për mendimin tim, kjo vjen në era korrupsion dhe kjo vjen në era poshtërsi. Për mendimin tim. Kam shumë dyshime të mia që ky projekt do realizohet. Them bile që është një flluskë sapuni, një flluskë elektorale e cila u lançua, jo se qytetarët dursak e hëngrën. Por tek e fundit besoj që ky projekt për ne do të jetë diçka që është e paralizueshme. E them këtë sepse në intervistën që I pash edhe presidentit të grupit, e kam thënë edhe një herë tjetër, ai shprehet shumë qartë dhe thotë që ky investim do shkojë përpara në qoftë se do ketë shitje të apartamenteve. Pra këtu vihet si një tregtar I mirëfillt, të cilët po I falim një port, po I falim një pasuri kombëtare, dhe ky zotëri, duke shfrytzuar këtë, do ndërtoj disa apartamente, do bllokoj atë që është sot pamja e qytetit, do bllokoj atë që kemi dhe nga ana ambientale, flukset e erave të cilët përshkojnë pra duke ndërtuar një perde gjatë gjithë qytetit Durrësit, një perde betoni, do të ndërtoj disa flukse apartamentesh të cilët nuk do të jenë për qytetarët dursak dhe për qytetarët shqiptar, sepse në eksperiencën e këtij grupi, ato ndërtojnë për interesa më të mëdha, sepse flitet që shitet me 8.000-10.000 euro metri katror apartamenteve. Them që nuk do ndërtohet dhe që ne do të na bëj keq,
sepse eksperienca është që ky zotëri në të njëjtin projekt që po zhvillon në Beograd nga viti 2012 dhe sot ka ndërtuar vetëm 2 kulla dhe një sipërfaqe komerciale, ndërkohë që edhe atje ka thënë që do ndërtojë një sipërfaqe me një qytet, një mini qytet, një mini lagje me 5 miliard dollar. Për fatin tonë të keq, thash, unë besoj që këtu të kemi një flluskë elektorale, një flluskë sapuni, e cila, siç për ndërtimet e tjera dhe propozimet e tjera që ky kryeministër dhe kjo bashki kanë kryer dhe kanë thënë përpara fushatave elektorale, dhe kjo shumë shpejt do të shpërthejë. Për urbanistin Dursak, logjika e drejtimit gjatë këtyre viteve ka qenë shkatrimi i identitetit dhe memorjes kolektive të qytetit. Ndaj i bën thirrje ndërgjegjes qytetare që të zgjohet dhe të reagojë kundrejt shkatrimit të një qyteti të lartë siç është Dursi, me një histori mirë vjeçare.